Mbrëma dhe mirë se vini në Top Story. Top Story është emri i emisionit tonë që zakonisht ndjek ngjarjen kryesore të javës. Zakonisht deri ditën e njëjtë ne ndjekim ngjarjen që ka ndodhur. Ka pasur edhe raste të tjera kur jemi marrë me ngjarjen që do të vi më pas. Ngjarja për cilën do të flasim sot dhe personazhet kryesor të saj do të ndodhi pas 48 orësh diku në periferitë kryeqytetit, pikërisht atëherë kur lideri i opozitës dhe kryetari i Partisë Socialiste, njëkohësisht dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës do të japi fund një periudhe të gjatë relativisht beqarie dhe për të lidhur kuror me bashkëshorten e tij të ardhshme Linda Bashën, një personazh për cilin nga e shtuna kemi dëgjuar shumë të flitet, ka bërë shumë buj lajmin në radhë parë i martesës së Edi Ramës dhe sigurisht zgjedhja që ai ka bërë, pra partnerja që ai ka zgjedhur për vetë, profilin e saj intelektual, akademik, për faktin e të qenit një emër i njohur në qarqet intelektuale të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Natyrisht kjo ka sjell edhe reagimet e para politike, janë atemuar kryesisht nga mazhoranca lidhur me ekstravagancën e jetës së tij private, shpeshherë Edi Rama është gjendur në fokus të kritikave dhe mazhoranca duket se deri diku është gjendur e papërgatitur nga kjo ngjarje, pra nga fakti që tashmë edhe Edi Rama si individ ka jetën e tij normale. Siç e shikoni edhe këtu në studio, unë kam 3 poltrona ku do të jemi ulur vetë dhe ku pas pak me mua do të jetë dhe çifti i cili do martohet pas 2 ditësh, pra do të kemi Linda Bashën dhe Edi Ramën këtu në studio pas pak. Është një ngjarje e kronikës roz, do thotë dikush, por natyrisht e kronikës roz dhe që lidhet me Selinë Roz sigurisht u ka dhe një konotacion politik. Sigurisht nëse duam ta aktualizojmë, bashkëshortet në jetën e njerëzve me pushtet kanë patur gjithmonë një rol të rëndësishëm. Rol të rëndësishëm duke ndenjur të tërhequra, pa u përzierë në jetën e bashkëshortëve të tyre, apo duke u përfshirë. Në një farë mënyrë bashkëshortet kanë përcaktuar ndonjëherë dhe fatin edhe karrierën e një politikani dhe kjo ka ndodhur edhe në Shqipëri. Dhe nëse duam ta aktualizojmë dhe më tej, sigurisht ka dhe pikpyetje dhe dilema. Dilema sepse në këtë kohë kur në politik flitet për vëllezër, për motra, për djem, për vajza apo për kundërtër, sigurisht është e rëndësishme të njohim personin i cili do të qëndrojë për krah njeriu më me pushtet në Shqipëri pas kryeministrit, kryetarit të opozitës shqiptare. Top Story pra pikërisht do të jetë kjo, martesa e Edi Ramës dhe pasojat e saj, dhe sigurisht do të njohim bashkëshorten e tij të ardhshme, sigla. Atëherë, në radhë të parë, do të ndjekim se si u bë Linda Basha personazh i faqeve të shtypit dhe të ekraneve shqiptare. Gjithçka nisi pikërisht pas mesnatës së ditës shtunë, kur 2 prej të përditshmeve shqiptare, sigurisht ngar edhe me njëra tjetrën, dalin me lajm kryesor pikërisht me martesën e Edi Ramës. Menjëherë pas kësaj fillon një rokopuj, një rrëmuj e madhe, derisa arrin dhe konfirmimi zyrtar nga Partia Socialiste për martesën e liderit të saj. Le ta ndjekim. Mbrëmjen e së premtes, gazeta Panorama po përgatiste një titull jo të zakontë për numrin e gazetës, që do të dilte në treg mëngjesin e të shtunës. Gazetarët e terrenit kishin dëgjuar shkarazi në zyrat e Partisë Socialiste se Edi Rama po përgatiste martesën e tij. Nisën verifikimet dhe ndërsa gjendeshin fakte, të gjithë ishin vënë në kërkim të një fotoje të gruas që do të prishte beqarinë e kryetarit socialist. Lajmi mbërrin edhe në redaksin e Gazetas Shqiptare. Drejtuesi historik i kësaj gazete, Carlo Bolino, urdhëron kthimin e gazetës që kishte shkuar për botim në shtyp shkronjë dhe në orët e para të mëngjesit të së shtunës, kjo e përditshme boton lajmin se Edi Rama po martohet. Gazeta Shqiptare çelet me titullin Martohet Edi Rama. Gërmimi i gazetarëve për të gjetur detajet e lajmit bëri që vetë lajmi të përhapej ende pa u botuar gazetat. Rreth orës 1:30 të mëngjesit të së shtunës, Rama vendos të njoftojë miqtë e tij për këtë vendim. Sipas shtypit, ai dërgoi këtë SMS në telefonin e miqve të tij, duke shpresuar që ta lexonin në kohë, pa mësuar për martesën nëpërmjet gazetave. Fatkeqësisht asgjë nuk është sekret në këtë vend, dhe duke dashur të mos e bëj veten time personazh gazetash për një kohë të gjatë, thash ta ruaj javën tjetër lajmin e martesës sime.
duke e ndarë sigurisht me miq në fillim. Por me që mora vesh se ky lajm po shkruhet në gazeta, të cilave bravo i qoftë nga e kanë nxjerr, po ju çoj këtë SMS natën vonë miqve, që duhet ta mësojnë të parët. Madje edhe vëllait i Molsit që do ta merrte vesh nesër nga unë. Pra unë do të martohem javën që vjen. Ç'të them më shumë, të tjerat nesër, natën e mirë. Pak minuta më vonë, një tjetër SMS shpërndahet në një rreth të gjerë miq dhe kolegësh të kryetarit socialist. Në të ai shkruante: E kisha sekret deri për të mërkurën, por sekret nuk ka. Dhe para se ta lexosh në shtypin e ditës që nuk e di ku e kanë marrë vesh, po ta them se javën tjetër martohem. Një herazi, Rama njofton edhe familjarët e tij për vendimin e marrë. Vendim që do t'ua bënte të ditur pak më vonë, por që planet ju prishën nga shtypi që zbuloi martesën. Vëllan e tij që jeton në Shtetet e Bashkuara, Rama i njofton duke i telefonuar dhe duke i dhënë lajmin e martesës. Edi Rama do të martohet javën e ardhshme, lajmi që ka disa ditë që qarkullon në forum thashë themi u konfirmua zyrtarisht nga vetë zoti Rama, i cili përmes një njoftimi e pranoi faktin si dhe bëri të ditur një pjesë të jetë shkrimit të bashkëshortes së ardhshme, por ende jo ndonjë fotografi të saj. Ajo quhet Linda Basha dhe është thuajse moshatare me Edi Ramën. Kreu i opozitës Edi Rama konfirmoi lajmin në media për lidhjen e tij në martesë me Linda Xhillarin, duke cilësuar si një moment të veçantë në jetën e tij, e që dëshiron ta ndajë me të afërmit e miqt në fund të javës së ardhshme. Edi Rama vendos të martohet për të tretën herë. Krye socialisti do të kurorëzojë në martesë lidhjen disa vjeçare me Lindita Bashën. Partia Socialiste ka konfirmuar mesditën e të shtunës lajmin roz se kryetari i saj Edi Rama do të martohet pas pak ditësh me zonjën Lindita Basha. Flasim pak për martesa, se ka martesa e martesa. Për shembull, zoti Rama është lajmëruar në media se do të martohet këtë fundjavë. Në mëngjesin e të shtunës, lajmi mori dhënë. Televizionet komentuan gjërësisht titujt e gazetave atë mëngjes, ndërsa gjatë ditës nisi kërkimi për të gjetur detajet e kësaj dasme që po përgatitej. Kush ishte Linda Basha? Kam shumë konsiderata për këtë person, për diskrecionin e saj, pra si thua për një lloj elegancë në praninë publike. Shikoni gazetat hoqin një vështirësi të zakonshme për të gjetur një fotografi. Por edhe politikanët nisin të kërkojnë për të mësuar më shumë. Duan të dinë kush është Linda Basha. Ajo ka qenë aktive në forume e konferenca, por është treguar tepër e kujdesshme për të evituar kamerat, duke zbuluar kështu ama një tipar të karakterit të saj, diskrecionin, e theksuar ndaj ekspozimit në publik. Për këtë arsye, kërkimet në arkivat e gazetave dhe televizioneve rezultuan të kota. Askush nuk gjeti dot një imazh të saj. Ndërkohë, kryeministri Berisha, pas një diskutimi për vizat në zyrat e Komisionit Evropian, gjen rastin të komentojë edhe martesën e Ramës. Shëndet, lumturi dhe urimet më të mira që mund t'i urohen një çifti shqiptar. Me shumë kënaqësi dhe këto aspektet njerëzore. Mos mendoni ju se unë i konfondoj me problemet politike. Uroj gjithë të mirat çiftit të ri, kuroren Kudzaveja i tani jam pasur. Së është kryetar bashkie, të shkojnë mini bashkit mirë. Përveç disa detajeve të ofruara për publikim, askush nuk po gjente diçka më shumë për këtë martesë që turbulloi të gjithë opinionin. Kërkohej çdo foto e Ramës me ndonjë femër për të gjetur nëse ajo ishte Linda Basha. Gazeta Rilindja Demokratike jep insinuatën e parë politike, kur thotë se Rama shpall martesë në 16 tetor, ditëlindjen e Enverit. Ai që zbuloi imazhin e shumë kërkuar ishte fotografi Armando Babani, që tregon edhe një herë se është gazetar i vërtet me aparat në dorë. Ai bën dhe shpërndan në media fotot më të qarta të Linda Bashës, më të afërtat në kohë. Lajmi konfirmohet dhe nga Partia Socialiste, e cila duke e trajtuar si një first lady të vërtet, shpërndan edhe për shkrimin personal dhe profesional të Linda Bashës. Më pas dilema dhe buja në shtyp, lidhur me reagimet e para familjare. Nëna e Edi Ramës, Aneta, jep bekimin e saj publik, duke lënë të kuptohet se tashmë e kishte njohur nga afër të dashurën e djalit. Më pas fillojnë pikpyetjet për martesën. Kur do të mbahet? Ku? Sa do të kushtoj? Kur do të bëhet celebrimi? Dy të dashuruarit shpallin kërkesën për martesë siç e kërkon ligji në njësitë e tyre të mini bashkive, shoqëruar me skepticizmin e mediave për mos përputhjen e datës së ceremonisë me afatet ligjore të celebrimit. Tek Edi Rama fillojnë të mbërrin mesazhet e bazës
me sa duket tashmë e çliruar nga ajo që shumë kush, miqdar miq, ja quanin handicap për një shoqëri konservatore si ajo shqiptare, beqaria e zgjatur. Por kush e njeh Edi Ramën, kishte filluar ta ndjente ndryshimin prej disa vitesh të profilit të tij publik dhe maturimit të deklaratave të tij, pa folur këtu për heqjen dorë nga stili ekstravagant dhe për qafimin e një mode më konservatore në veshje. A është ky efekt që ka patur Linda Basha tek Edi Rama? Dhe për më tepër, a është ky efekt i vetëm që ajo ka patur apo pritet ketë si bashkëshortja liderit të opozitës, megjithëse kryeministrit të ardhshëm të vendit? A do të ndjek ajo profilin e bashkëshortes serioze, që nuk përzihet në punët e burrit me pushtet, apo do t'i dorëzohet modelit shqiptar, që jo rrallë ka prodhuar karikatura ku gruaja ka qenë kryetarja e vërtetë e partisë apo e qeverisë? Misteri vazhdon të jetë ende i madh mbi personin e panjohur që befas u shfaq për krah liderit të opozitës, kaq herë i ndjekur dhe i diskutuar në media, edhe për jetën e tij private. Siç tregoi java që shkoi, ky diskutim i bujshëm do të vazhdojë, por mbetet vetëm në dorë të kohës që çifti i ri të provojë drejt pohimet e atyre që njohin Linda Bashën dhe gabim kundërshtarët e atij që pas 2 ditësh do të jetë bashkëshorti i saj. Pra, duket që martesa e Edi Ramës nuk do të jetë një martesë e zakontë. Dhe natyrisht pikpyetjet dhe dilemat lidhur me rolin e Linda Bashës në jetën bashkëshortore të kryetarit të opozitës dhe potencialisht një kryeministit të ardhshëm nesër, dilemat janë pra dhe ekzistojnë. Dhe natyrisht pas pak minuta këtu në studion do të kem pikërisht Linda Bashën së bashku me bashkëshortin e saj, i cili ndoshta për herë të parë në jetën e vet apo në aktivitetin e tij mediatik kësaj radhe do të jetë në një rol të dorës së dytë, pra Edi Ramën. Pra, gjitha këto dilema janë dilema në fakt të opinionit publik, dhe deri diku është normale. Top Story ka pyetur disa prej gazetarëve kryesorë në vend lidhur me pikërisht me opinionin e tyre lidhur për këtë martesë, pra për personazhin fjalë dhe sigurisht edhe për themi pasojat apo konsekuencat jo thjesht personale, por dhe publike dhe politike që mund të ketë kjo martesë. Le ta ndjekim. Do doja të shpjegoj një lidhje specifike që unë kam me Linda Bashën për shkak të faktit që edhe me këtë fabulë e martesës, për shkak të faktit që unë e njoh personalisht mjaft mirë në raporte pune të dy fishta. Kam pasur rastin të bashkëpunoj me Linda Bashën, qoftë në statusin e saj si pedagoge jashtëm në Universitetin Evropian Tiranës, qoftë si kryetare e bordit të Fondacionit Soros në Shqipëri, ku unë jam antar i bordit. Zonja Basha mi shëron disa cilësi mjaft të çmuara për një zonjë në karrierë në Shqipëri. Zonja Basha e njoh si një person diskret, mjaft diskret. Mjafton të përmend një shembull që megjithëse ajo është një personazh publik me gjymtari gati 20 vjeçare në jetën publike, në administrimin e lartë, në jetën akademike ose shoqërinë civile, shtypi nuk kishte asnjë fotografi të saj ditën që doli lajmi, dhe të shtunën në mëngjes unë jam pushtuar nga 10 telefonatat gazetarëve të cilët më kërkonin një fotografi. Cilësia e dytë është një kompetencë shumë e lartë ose një profesionalizëm shumë i lartë në fushën ku ajo është, një ekspert ekonomist dhe administrimit, gjë që ka demonstruar qoftë në detyrat larta që ka pasur në administratën e lartë shqiptare, publike, qoftë në shoqërinë civile, qoftë në aktivizëm, qoftë dhe në auditor, në jetën akademike. Këto veçanti e bëjnë raportin e saj të ri, ose vendosjen e saj për krah kryetarit opozitës si bashkëshorte, e bëjnë një akt domethënës dhe një akt më shumë se sa një akt privat. Kjo martesë e stabilizon dhe kuadraton figurën e Edi Ramës, e cila ka qenë, si të thuash, një figurë e diskutueshme, një figurë të themi kontroversiale. Kjo martesë, si të thuash, i qëndron një kuadri serioz, jo spektakolar, gjë që mund të ketë qenë në të kaluarën tipar ose tipar i personalitetit veçantë të Edi Ramës, me cilin në fundit ai dhe ka vepruar, ose e ka hyrë edhe ka vepruar në jetën
politike. Në krahët e Edi Ramës ka përqen një këshilltare vlefshme, ka përqen unë e njoh si njëri shumë racional, shumë të kalkuluar, ka përqen një stabilizatore e aksionit dhe e mendimit politik, dhe ndoshta është një nga, të themi, martesat më të veçanta që mund të shiheshin në këtë kontekst. Edhe kritikët më të ashpër të kësaj martese, për vendimin tim, do duhej të rezervoheshin, nisur vërtet nga cilësitë shumë të larta dhe shumë të spikatura që kjo zonjë ka në personalitetin e vet shoqëror dhe në personalitetin e vet profesional. Prania e një bashkëshorte në krah të kryetarit të opozitës do të jetë jo vetëm një alibi e munguar tashmë për palën tjetër për të akuzuar jetën personale të kreut të Partisë Socialiste, por kam përshtypjen dhe një prezencë e cila do të modifikojë në mënyrë të natyrshme dhe objektive edhe vetë qëndrimet dhe sjelljen politike të kryetarit të Partisë Socialiste. Edi Rama është atakuar shumë këto vite për jetën e tij personale. Ai është stigmatizuar nga majoranca si njeri me një jetë të çrregullt private, si njeri i cili nuk mund të jetë një shembull i mirë për pjesën tjetër të shqiptarëve. Dhe kjo është një klishe e politikës jo vetëm në Shqipëri. Kudo në botë jeta private e personave zyrtar shihet si një projektim mikroskopik i asaj çfarë ky politikan do të bëjë tashmë me pjesën tjetër të popullatës kur të marrë pushtetin. Pra, nëse je një prind dhe një bashkëshort i mirë, nëse ke një jetë personale, familjare të stabilizuar, kjo është një premis për të qenë nesër dhe një shtetar i përgjegjshëm dhe, si thua, i përmbajtur dhe eficient. Pra, Edi Rama është konceptuar si e kundërta e kësaj. Është munduar shumë pala tjetër që Edi Ramën ta servir si një model jo më politik, po parapolitik dhe social të papranueshëm për shqiptarët. Pra si një njeri i cili nuk duhej votuar jo për ato që thoshte, por nuk duhej votuar për atë që ishte, ose më mirë që nuk ishte. Tashmë besoj se këto klishet bien. Edi Rama do të jetë një bashkëshor, do të ketë familjen e tij, natyrisht me të shkuarën dhe me të tashmen e tij, siç e ka çdo person, por besoj se në staturën e tij politike do të influencoj jo pak dhe në impaktin e tij në popull do të influencoj jo pak fakti që ai tashmë është një person i martuar me një status civil të tillë dhe që ka për krah një njeri tjetër. Pra do të shihet si një njeri i cili e ka familjen e tij, jo më formale, jo më në bashkëjetesa, jo më në status e kalimtare, por një familje të konsoliduar dhe të, si thuash, të zbardhur në letër. Me afrimin e zgjedhjeve kam përshtypjen se kjo rrethan do të punoj fort dhe nuk mund të punoj vetëm në favorin e tij. Pra, është një vendim që ai ka marrë jo vetëm për të rregulluar jetën e tij private, siç është normale të ndodhë me çdo kënd, por është një vendim që ai ka marrë, besoj unë, edhe në rrafshin politik dhe që do të ketë impaktin e tij jo vetëm në jetën personale, por edhe në rrafshin politik. Pra, besoj dhe si qytetar i këtij vendi që kërkon të shoh politikanët e tij gjithnjë e më mirë, shpresoj se do të gjejmë te jetutje një kryetar opozite më të stabilizuar në ato që thotë, më të arsyeshëm dhe më largpamës. Është shumë e dukshme, është një ngjarje roz në Selin Roz. Në fakt të komentosh sot një martesë të një personi që e njeh pak ose as pak është e vështirë, por komenti në një rast të tillë mund të merret përsipër thjesht dhe vetëm për faktin se zoti Rama është person publik dhe mendoja që këtu qëndron dhe risku i martesës së tij me zonjën Basha. Gjithsesi, çështja e ndjenjës e më mbetet një pronë patjetër sushme. Nuk mund të them asgjë tjetër përveç se t'i uroj fat. Në fakt të kesh një njerëz sot për krahu me të cilin ndan një ndjenjë të veçantë, është fat. Mendoj që kjo t'i ketë ndodhur dhe kryetarit Partisë Socialiste.
Unë në fakt nuk mendoj se perceptimi publik i zotit Rama pas shpalljes së martesës së tij me zonjën Basha mund të ndryshojë. Në fakt kjo nuk është një marrëdhënie që fillon me shpalljen zyrtare të saj. Po të kthehemi pak në kohë, është një marrëdhënie që ka ekzistuar në një formë të heshtur, larg syve të publikut, por ajo që mendoj unë se pritet të ndryshoj është perceptimi i majorancës për zotin Rama, nëse kemi parasysh që ai është sulmuar her pas here nga majoranca për mungesën e familjes dhe për handikapin e beqarisë zgjatur. Por ka edhe një tjetër moment, mendoj unë, ku duhet të ndalemi. Do të ndalemi ndoshta tek modeli që pritet të ofroj sot familja e re Rama përballë modelit as pak të mirë që kanë familjet afër njerëzve të veshur me pushtet. Lajmi i martesës zotit Rama me zonjën Lindita Basha sigurisht që ka një interes të jashtëzakonshëm publik. Vjen, themi, pas akuzave pafund që ka aplikuar majoranca nga viti 2005 e ardhur në pushtet e mbrapa, por edhe gjatë kohës kur ajo ka qenë opozit me Edi Ramën kryetar bashkie. Duket se për momentin Edi Rama po mpush një vakum të jetës së tij. Femra që ka zgjedhur për krah, Lindita, edhe thjesht nga emri i saj duket se do të lindë një epokë ose një periudhë e re në jetën e kreut socialistëve. Edi Rama do të ketë në krah të saj, të themi, një këshilltare të mirë të politikave ekonomike, ku vetë profili i tij ndihet që ka një pjesë handikapi për sa i përket pjesës ekonomike. Ajo që mendoj se duhet shtuar në tilla raste, pra nëse Edi Rama këtë martesë do ta shfrytëzoj në aspektin elektoral, po ose jo, pra themi një ndarje edhe të publikut shqiptar. Një pjesë e tyre mendon se Edi Rama do ta shfrytëzoj politikisht këtë martesë. Një pjesë tjetër uron me zemër martesën dhe i gjatësinë e saj. Kjo ngelet për të parë në rastin më të parë në fushatën elektorale që do të përfshijë zgjedhjet lokale të 8 majit. Nëse Edi Rama do ta përdor gruan e tij për të fituar pikë në publik elektorat, është një gjë që e ka ai në dorë, do të shihet sa vetë ai do ta shfrytëzojë bashkëshorten e tij, ose pastaj duhet parë pjesa tjetër, nëse Edi Rama vërtet e ka zgjedhur, e ka kryer me sinqeritet këtë lidhje, sepse në një moshë të tillë, në një moshë të vonshme, të një mashkulli, është shumë e rëndësishme që të kesh një femër në krah. Si që patat e nga opinionet e kolegëve të mi, ato janë të ndara, por ajo që vjen e re është ndasia midis opinionit personal ndaj bashkëshortes së ardhshme të kryetarit të opozitës, natyrisht roli që ajo do luajë në jetën e tij si politikan. Dhe padyshim, shumë prej kolegëve të cilët sigurisht njohin më mirë Edi Ramën se sa Linda Bashën, kanë pikërisht të dilemë. Sa do të në thojza përdoret Linda Basha nga Edi Rama në përmirësimin e imazhit të tij në publik. Dhe sigurisht edhe dilema që ngriti dhe Picari dhe Tela, çfarë roli do të luajë pikërisht zonja Basha në jetën e Edi Ramës si politikan. Dhe të këtyre dilemave nuk mund t'i përgjigjemi mirë as ne as kolegët e mi, bile ndoshta as vetë Edi Rama, po do të jetë pikërisht ajo Linda Basha, e cila do të jetu me mua në studio, prandaj janë dhe këto kolltuqe tu, së bashku me bashkëshortin e saj të ardhshëm Edi Ramën, pas pak të në Top Story. E gjithë zhurma, thashe themet dhe gjithçka ka qarkulluar në shtyp gjatë këtyre ditëve, mbi martesën e çiftit të ardhshëm Rama, përfundon këtu ditën e diel në orën 16. Në momentin e shkëmbimit të unazave të përzgjedhura me kujdes në një nga argjendarit më të njohura të Tiranës ndërmjet dy partnerëve, do të marrin pjesë rreth 800 të ftuar, ndërmjet tyre politikan, të afërm, akademik, por pse jo edhe njerëz të thjeshtë. Ftesa e bërë në një letër mat dhe jo me shkëlqim, në ngjyrë bardhezi, kur e shikon të duket e çuditshme dhe jo si një ftesë dasme. Por kur mëson që vetë Edi Rama e ka ideuar atë, kupton që do të ishte një gjë jo e zakontë.
Në pamje të parë, ajo të lë përshtypjen si e dal nga një fragment filmi i të famshmit Fellini. Dy të dashuruar të shtrirë buz një shatërvani. Nëse kujtojmë këtu filmin Dolce Vita me protagoniste Anita Ekberg. Një ftesë e tillë do të kuptohej mirë nga një artist. Kjo tendencë që ndryshe quhet vintage. Me një fjali si titra filmi, ftohen miqt për ceremoninë martesore. Linda dhe Edi Rama dëshirojnë të ndajnë me ju momentin e gëzuar të lidhjes së tyre në martesë. Të dielën, 24 tetor, prej orës 16 deri në 18:30 tek Xibraku. Nëse i referohemi Savoir Vivre, një guid për sjelljet e mira në shoqëri, një orar i tillë, 16 me 18, quhet orar koktejl, ku njerëzit nuk janë të ftuar as për drek, as për dark, por të festojnë me një ushqim më të lehtë dhe pije më kreative se vetëm vera, si shampanjë, koktejle, pije të ndryshme, kafe, pse jo dhe çaj. Ndërsa ushqimi i lehtë që do të serviret i përket kuzhinës internacionale, përfshirë edhe ushqime tradicionale. Muzika që çifti ka preferuar për këtë ditë të tyre, përveç hapjes me muzikë klasike, është përzgjedhur nga sukseset botërore të viteve 70, si Beatlesat, Celentano, Battisti e të tjerë. Por çfarë fustani do të vesh nusja dhe çfarë kostumi do të ketë dhëndri në këtë ceremoni martesore? Sipas burimeve tona, çifti nuk do të ketë veshjen tradicionale që jemi mësuar të shikojmë tek nusja apo dhëndri, por padyshim, duke njohur gustot ekstravagante të Ramës, është e sigurt se me diçka do të na surprizojnë. Ndërsa për të ftuarit, në ftesë nuk përkufizohet kodi i veshjes, duke i lënë të lirë ata të vishen me gustot e tyre. Ndonse tepër të rezervuar, burimet na thonë se do të ishte e përshtatshme veshje elegante, por jo mbrëmjeje. I vetmi moment tradicional i kësaj lidhjeje martesore, që konsiderohet edhe pjesa ceremoniale e këtij eventi, do të jetë shkëmbimi i unazave, të cilat janë përzgjedhur tek Argjendari Pirro. Ndonse, as vet Pirro me gjithë insistimin ton nuk na e zbulon modelin e unazës që do të mbajë në gisht çifti. Është zgjedhur këtu unaza për ceremoninë e martesës që do shkëmbej çifti ditën e dasmës. Ku janë ndalur ata? Tashti, sigurisht, ata kanë ndalë, domethënë vështirësia që ndron tek ne, e kupton, për të përshtatur sigurisht atë zgjedhjen e duhur dhe duke dashur të bëj një farë komenti, pa dashur të zbuloj atë çfarë është unaza në vetvete, do të them që sa i vështirë është Rama, aq dhe i lehtë është, domethënë në këtë rast do të them që aq më i lehtë ishte për mua në zgjedhjen që bëri duke qenë artist. Zgjedhja sigurisht është diktuar nga vetë ai dhe është një zgjedhje me shumë stil. Ata erdhën të dy apo thjesht? Jo, kjo u ndërmjetësua sigurisht sepse ai ishte i angazhuar. Megjithatë u bën një përzgjedhje në bazë të modeleve të shkuara dhe po sigurisht në bazë të rekomandimeve të tij dhe zgjedhjes së tij. Unë kuptoj që ju nuk do ta zbuloni cila është unaza, por ju s'duhet ta zbuloni. Mbetet e stili klasik i unazës së martesës? Shiko, unë prap nuk duhet ta zbuloj, është një unazë me shumë stil, është shumë e thjeshtë, por me shumë stil. Kjo pikërisht ai shquhet për zgjedhje të tilla dhe mendoj që është një zgjedhje shumë e bukur nga ana e tij. Bëhet fjalë për një unazë ekstravagante? Jo, sigurisht jo dhe sigurisht jo dhe një unazë thjesht tradicionale, por një fede që ka stilin e vet, mban stilin e vet. Domethënë, më tej nuk duhet ta zbuloj. Unë them që ka bërë një zgjedhje që do t'i shkonte shumë përshtat atij. Një nga dëshmitaret gjatë shkëmbimit të unazave do të jetë Liri Begeja, regjizore e njohur shqiptare në Paris, një person shumë i afërt i Edi Ramës, të cilës shpesh herë i referohet si pjesë e familjes së tij. Liri Begeja ka realizuar klipin e këngës Tirona në fushatën e vitit 2003 të Edi Ramës. Ndërsa celebrimi do të bëhet pak ditë më vonë në minibashkinë nr. 7. Ambienti ku do të zhvillohet ceremonia është zgjedhur as më shumë dhe as më pak jashtë Tiranës dhe afër saj, në mënyrë që të ftuarit të mos kenë vështirësi për transport dhe parkim.
nga organizatorët kemi mësuar se përveç ambienteve të brendshme, do të përdoren edhe ato të jashtme, të cilat do të arretohen dhe përshtaten pavarësisht kushteve atmosferike. Dhe tani nga regjia njoftohem se çifti Linda dhe Edi Rama kanë mbritur në dyert e studios dhe do të futen pas pak minutash, por ndërkohë lidhemi më njëherë me periferinë e Tiranës pranë ambienteve ku do të zhvillohet dasma e çiftit Rama me gazetaren ton Alma Demiraj që kishte përgatitur dhe kronikën. Mirëmbrëma Alma. Mirëmbrëma Sokol. Atëherë më thonë që ti je në shoqërinë e zotit Armand Peza, një personazh i njohur në ekranin e Top Channel, në shumë prej programeve të suksesshme ku ai ka marrë pjesë, përfshirë dhe Big Brother. Ai është dhe drejtuesi një agjencie martesore apo jo, dhe me siguri tani do na zbuloni diçka më tepër rreth ceremonisë, po sa më shkurt i lutem, pasi pas pak do të fus në studio zonjën Basha dhe zotin Rama. Po, sigurisht ne ndodhemi pranë ambientet ku ditën e diel në orën 16 nis ceremonia e madhe e dasmës së Edi Ramës, ku do të marrin pjesë shumë persona, ne tham 800 në kronikën sapo ju ndoqët, por nuk besojmë se kemi bërë një gabim shumë të madh. Ajo që është e sigurt është që do jenë shumë vetë, megjithatë ndonjë pasaktësi e vogël mund ta tolerohet pasi gjithçka ka qenë hermetike në këtë event kaq të madh që do të zhvillohet ditën e diel. Unë kam Armand Pezën këtu, i cili është marrë dhe do të merret në ditët që kanë mbetur për dasmën, ceremoninë pra që do zhvillohet për dasmën e Edi Ramës. Mandi, nuk e di, do na tregosh diçka tash, më ke vendosur të na tregosh diçka, si do të jetë kjo ceremoni? A keni patur ju herë tjetër kaq shumë të ftuar? Çfarë do të ketë të veçantë kjo dasëm, pasi nuk janë dy persona, dy njerëz të thjeshtë, por është Edi Rama, një politikan mjaft i njohur, dhe partnerja e tij që ka një karrierë goxha të njohur, pa çka se ajo nuk ka dalë shumë në publik. Së pari mirëmbrëma, së dyti komplimente zoti Balla për gazetaren që me shumë këmbgulje deshi që të hynte në ambientet ku ne po punonim për të bërë dekorin për festën e madhe të ditës së diel. Urime për këtë staf. Megjithatë ram në një kompromis që nuk do të zbulonim ambientet e dekoruara dhe do të dilim këtu jashtë për ta bërë këtë intervistë. Unë do investoj diçka nga vetja dhe juve më toleruat që të mos e dekonspirojmë akoma dekorin deri ditën e diel. Atëherë si do të jetë ceremonia e dasmës së Edi Ramës? Është perceptuar si një dasëm tradicionale shqiptare. Do të ketë element shik, por shumë klasike në të tërën e saj. Kryefjala në këtë fest është jo lustrave të tepërta, jo xixave të tepërta, jo shpenzimeve të tepërta. Nuk e di, në jetën e gjithkujt është një event i madh, por janë përpjekur që ta mbajnë në kufijt protagonistët e kësaj dasme. Kanë fjalën janë përpjekur ta mbajnë në kufijt e një feste familjare me miq të ftuar dhe njerëz që do gëzojnë për një rast si ky. Ju keni mbajtur fshehtësinë e këtij eventi. Si keni arritur pasi? Nuk jam sforcuar shumë, e di ku do dilni, por nuk jam sforcuar shumë, sepse unë personalisht e kam mësuar vetëm ditën e hënë. Pasi gazetat kishin dalë, nuk besova asgjë, më bë një telefonat. Kisha gati një muaj e diçka që përgatitesha për dasmën e dikujt që mu tha se jetonte jashtë Shqipërisë. Afrohet një mik i përbashkët i cili pretendonte se duhet të ingranohej në bërjen e kësaj gjëje, në bërjen e këtij eventi për familjarët e ngushtë që, siç e tham, jetonin jashtë, dhe ditën e hënë më thot u dekonspiruam sepse zoti Rama është ai që martohet. A ka ardhur vetë çifti Rama dhe zonja Basha për të vendosur, për të lënë një porosi për ju, si do të jetë dekori, pijet, ushqime? Kemi pasur kontaktet minimalisht të nevojshme për një rast si ky. Unë kuptoj agjentën e ngarkuar të dy protagonistëve, më tepër është angazhuar zonja Basha sigurisht, femrat janë ato që janë më delikate për situata të këtij lloji, por megjithatë dhe ndikimet e zotit Rama kanë qenë prezente dhe ndihet për një herë ngacmimi dhe personalizimi i festës, kuptohet në kufit e mos egzagerimeve në të tërën. Duhet ruajtur tradicionalja, klasikja, por duhet të ketë element shik në të. Mund të përcjellim për publikun ndonjë merak të saj, çfarë ajo ka dashur që mos harrohet? Për momentin mësova një amnezi lokale, nuk më kujtohet asgjë. Mirë, atë nuk ka problem, Alma nuk ka problem se do e kemi zonjën Basha këtu do ta pyesim. Unë falenderoj Armand Pezën dhe ty Alma për kontributin sonte në Top Story. Falenderoj dyve. Po, Alma. Do pyesja Amandin, pasi meqense është një agjenci që organizon dhe ceremonitë martesore, dua të di nëse Edi Rama do të shpenzojë shumë për këtë ceremoni që ai ka kërkuar. A kjo është një pyetje e rëndësishme? Po.
duke u marrë si bazë numrin e shumë të tëftuarve, sigurisht që faturat nuk do jenë ato të zakonshme, të një dasme të zakonshme. Por megjithatë është kërkuar një menu dhe pije që të mos egzagerohen gjithmonë në shpenzime. Nga krau tjetër nuk duhet të kenë stil, edhe ato duhet të përmbajnë diçka, duhet të jetë një menu sa me element tradicional, aq dhe me element internacional, sepse të ftuarit janë të gjitha kulturave, të gjitha rangjeve sociale të flasim. Nuk e di, për ata që kanë shumë kuriozitet, le të presin ditën e hënë mbrapa kur zonja Bashkë do filloj të likuidoj faturat nëpërmjet bankës. Se kushtoj paguaj? Në zorat diçka? Po pra, kjo faturi ka dhe i takon zonjës Basha. Mirë, në rregull, atëherë fatura e zonjës Basha kalon përmes bankës, me sa duket edhe në presionin e opinionit publik, gjithçka tashmë ecën në linjat formale, edhe pse është një natë e rëndësishme për këtë çift. Falenderoj Armand Pezën dhe Alma Demirajn. Ndërkohë tani futet në skenë pikërisht çifti Linda Basha dhe Edi Rama, dhe në pritje të ardhes tyre në skenë si e njohim ne nga larg, nga distanca, kush është Linda Basha. Rikthehemi me njëherë me Linda Bashën këtu në studio. Gruaja që po jep fund veçarisë Edi Ramës është një emër shumë i njohur në jetën akademike dhe universitare shqiptare. E zgjedhura e Ramës vjen nga një familje tiranase, ka një vëlla, një motër dhe prindrit tashmë pensionist. Nga martesa e mëparshme ka edhe një vajzë, Rean, 20 vjeç, e cila studion në Zvicër për arkitekturë. Linda Basha është diplomuar për ekonomi në Universitetin e Tiranës dhe në vitin 1993 ka kryer studimet master për ekonomi në Universitetin e New Yorkut dhe në Universitetin e Europës Qendrore në Prag. Prej vitit 1996 mban titullin doktore shkencave ekonomike. Ka punuar në detyre të ndryshme të administratës publike. Puna e saj e parë ka qenë në Departamentin Ekonomik të Kombinatit të Tekstilit në Tiranë dhe më pas në Agjencinë Kombëtare të Privatizimit, pranë Këshillit të Ministrave ku ka qenë edhe në funksionin e drejtores së përgjithshme deri në vitin 1998. Më pas është përfshirë në aktivitetin e shoqërisë civile si drejtore ekzekutive e Qendrës për Nxitjen e Zhvillimit Njerëzor për 10 vite. Aktualisht Linda Basha mbulon kërkimin dhe zhvillimin shkencor në këtë qendër. Ajo ka një përvojë të gjatë akademike si lektore financave ndërkombëtare në Universitetin e Tiranës dhe politikave publike e riskut publik në Universitetin Evropian të Tiranës. Për llogari të institucioneve ndërkombëtare, ajo ka drejtuar punën e ka bashkëpunuar për studime mbi reformat për nxitjen e zhvillimit ekonomik dhe biznesit, zbutjen e varfërisë, reformimin e sektorit të arsimit, zhvillimin njerëzor, qeverisjen e mirë, zhvillimin vendor, decentralizimin në Shqipëri e në rajon. Linda është gjithashtu autore një sër publikimesh brenda dhe jashtë vendit, si dhe pjesëmarrëse dhe organizuese e konferencave ndërkombëtare për këto fusha studimore. Doktoraturën e ka mbrojtur me temën e reformave ekonomike dhe privatizimet masive në Shqipëri, ndërsa në Poloni ka publikuar studimin për barrierat e hyrjes dhe rritjes për kompanitë private në Poloni, Çeki, Hungari dhe Shqipëri. Në të njëjtën fushë ka publikuar në Qendrën për kërkime në ekonomitë postkomuniste studimin Privatizimi dhe tranzicioni në Shqipëri. Gjithashtu firmën e saj mbajnë edhe shumë studime të tjera të publikuara në Shqipëri, por edhe në revistat shkencore ndërkombëtare. Unë do të thoja që të drejtat e minoriteteve nuk mund shikohen të shkëputura në bazë të asaj eksperience që kam dhe këndvështrimit që kam unë. Duhet që bashkë me luftën për të mbrojtur dhe për të vënë në jetë të drejtat e minoriteteve, ne të përgjithsisht të mundohemi që të vëmë në jetë dhe të drejtat e njeriut në përgjithësi në Shqipëri. Ky është një nga rastet e rralla kur Linda Basha ka dalë para kamerave. Ajo nuk ka pasur aktivitet politik dhe, sipas miqve të saj, ka ruajtur me xhelozi një profil diskret edhe jashtë mediave. Fusha e interesit të saj publik ka qenë e mbetet shoqëria civile shqiptare, ku ajo është angazhuar vijimësisht për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, veçanërisht të fëmijëve, grave dhe minoriteteve. Për këto kontribute të saj, ajo është zgjedhur edhe antare prej disa vitesh në bordin e Fondacionit Soros për shoqërinë e hapur në Shqipëri, të cilën e drejton prej 2 vitesh. Por tani Linda Basha nuk i shmanget dot kamerave, sërish për zgjedhjet e saj. 2 ditë më vonë, ajo do të jetë bashkëshortja e Edi Ramës, politikani më i ndjekur, i komentuar, i anatemuar apo i vlerësuar nga mediat. Natyrisht, për krah tij dhe përballë kamerave, Linda Basha si duhet të kalojë një tjetër provë të madhe dhe të fortë. Dhe ndërkohë, si shikojmë dhe nga kamerat, këto janë pamjet e para publike të
Edi Ramës me Linda Bashën, pikrish pra në ambientet e Top Story-t, në studiot qendrore të Top Channel. I dhe uroj mirë se ardhen, mirë mbroma dhe mirë se vini. Mirë mbroma, dhe mirë se vini në Top Story. Në emër dhe të opinionit publik sigurisht ju uroj për atë për vendimin tuaj të rëndësishëm, që është një vendim i rëndësishëm në jetën besoj individuale të secilit tuajën, të zotit Rama si individ sigurisht, por edhe si politikan, çka është dhe arsye pse ju jeni sot të ftuar në Top Story të dy. Zonja Basha, ju shikoj pak me emocione? Nuk është lehtë jesh në një studio televizive, dhe me thënë të drejtën sot gjatë gjithë ditës kam patur atë ndjesinë e nxënësit para provimit që duhet të shkoj dhe të përgjigjet për ca pyetje dhe më dukej kisha atë ndjesinë që mbase nuk do dija që t'i përgjigjesha pyetjeve që do bënit. Mirë, besoj që askush nuk do t'ju fajsonte dot për këtë, pasi siç e pam edhe nga materialet dhe nga ata themi pak njerëz që njohin profilin tuaj diskret publik, ju në fakt keni zgjedhur të jeni gjithmonë jashtë vëmendjes së publikut. Por zgjedhja juaj që keni bërë, duke lidhur kuror me personin që keni përkrah, sigurisht ju kthen në këtë fokus dhe ju pyes pas pak, po edhe për ju zotë Rama duhet jetë një moment i rëndësishëm personal. Shpesherë politikanët përfiturohen apo perceptohen si njerëz të fortë, si njerëz që edhe nëse kanë emocione duhet i fshehin, por besoj që edhe ju duhet keni emocionet e tuaja në këtë moment. Mu do të siguroj që megjithëse kam për nuk e di se sa dhe herë që dalë në një studio televizive, është hera e parë që provoj emocione të tilla dhe kam emocione si për herë të parë. Kjo është rëndësishme për ju si person, por edhe për perceptimin tuaj publik, sigurisht. Në fakt, Alma dhe Mjera në materialin që sapo pam dikuna e lat kuptoi se çfarë do ndodhi me mbiemrin tuaj Linda pas ditës diel. Pra, Linda Basha, mbiemri juaj i vajzërisë, çfarë ndodh me mbiemrin tuaj pas ditës diel? Unë do ndjek traditën shqiptare. Që do të thot Rama, Linda Rama. Tradita shqiptare, të gjithë e dim traditën shqiptare. Okej. Jo të gjithë dakord, po ka dhe njerëz që nuk e ndjekin, ose ajo zgjedhja tjetër nuk është për tu respektuar. Unë jam tradicionale. Tradicionale, okej. Zoti Rama, kryetari i Bashkisë së Tiranës, dhe keni zgjedhur një gocë Tirane për grua. Dashuria është e verbër apo edhe një zgjedhje e goditur? Dashuria e verbër dhe sytë e hapur bëjnë një zgjedhje të goditur. Okej. Do doja Linda të më thoje se si e ke njohur Edi Ramën dhe si ka evoluar temi nga një njohje në një raport i cili pas 2 ditësh do të themi përfundoi në martesë për të nisur një epokë tjetër në jetën tuaj të përbashkët. Kontakti i parë personal me emrin e Edi Ramës dhe jo me Edi Ramën ka qenë para viteve 90. Në fakt në atë kohë kur të gjithë ne të asaj kohë unë kam qenë e sapo diplomuar në Universitetin e Tiranës, dëgjonim për ngjarjet që ndodhnin në Akademinë e Arteve. Më pas në ngjarjet e Djetorit, gjithashtu emri Edit ishte shumë i artikuluar si një personazh i cili ishte gjithnjë dhe më shumë pjesë e lëvizjeve që ndodhnin. E mëtej, pikërisht në atë kohë filluan shkëndijat e para të publicistikës së Edit, të cilën unë e kam pëlqyer gjithmonë. Dhe për të takuar personalisht, jemi takuar shumë vonë, jemi takuar atëherë kur Edi filloi të ndryshonte Tiranën. E mëtej pastaj, marrëdhënia jonë ka evoluar, si çdo marrëdhënie tjetër, ka patur kohën e nevojshme, që ka nevojë dy njerëz për të kuptuar dhe për të marrë një vendim të rëndësishëm në jetën e tyre, për të kaluar pastaj në vendimin për të jetuar bashkë. Ju bëm një farë biografie, zakonisht ato janë dhëna që në rast të tilla themi jepen edhe zyrtarisht. Po a mund të thoni diçka më shumë për Linda Bashën, njeriu në duket të panjohur, po për cilin tani flet gjithë Shqipëria? Unë
si që është thënë shumë në media këtë javë, unë kam lidur në një familje shumë të thjeshtë tiranase. Shtëpia jonë ka qenë një shtëpi e vogël, një shtëpi pjesërisht me qerpiç, me një avlli, si që themi ne Tiranësit, me një obor. Aty tek obori është diku, aty ka qenë diku, se tani është prishur, aty pranë liceut artistik, me një obor shumë të dashur për mua, ka mbetur i dashur në memorien time, se kishte hurma, kishte kajsi, kishte kumlla. E sigurisht kam patur një gjysh shumë të mirë, dhe e gjithë fëmijëria jonë ka kaluar dhe nën kujdesin e një gjysheje që ka qenë si një prallë në jetën tonë. Unë kam një vlla, kam dhe një motër, jam vajza e një babai muzikant, babai im ka luajtur korno, instrumentist, ndërsa nëna ka qenë, mamaja ka qenë punëtore në kombinatin e autotraktorave. Në fakt, të dy prindrit, gjatë gjithë kohës, na thonin që të bëheshim zotër të vetes, të punonim shumë, dhe unë në fakt në gjithë mënyrën se si e konceptoja në atë kohë të qenurit të Zotit ishte puna, dhe gjithmonë e para gjë që kam dashur të bëj është punoj, dhe puna e parë e mirë që kam bërë është të mësoja. Dhe në mënyrën se si e konceptoja unë atë kohë në fakt ishte punën ose të bëheshe i Zotit do të thoshte që të kishe një vullnet dhe një durim, dhe vullnetin dhe durimin në fakt e kam parë të mishëruar tek të dy prindrit e mi. Babai përveç se bënte instrumentistin në orkestër, në atë kohë bënte dhe personin që merrte partiturën për orkestrën, ishte një partiturë, dhe pastaj ndante në parte për çdo instrument. Punonte turnatën, hidhte mira nota në për pentagrame, dhe unë e kam ende si një nga kujtimet më të mira të fëmijërisë time, babain duke e gdhirë, duke shkruar notat në për pentagrame për t'ia shpërndar orkestrës, dhe jo vetëm orkestrës ku ai luante, por orkestrave në të gjithë Shqipërinë. Ka qenë i talentuar në këtë pjesë dhe e ka bërë mrekullisht mirë. Në ato kohë nuk ishte fotokopje, në ato kohë nuk ishte kompjuter, sot unë jam e bindur që kjo nuk është një punë manuale që bëhet në këtë mënyrë, por në ato kohë bëj kështu dhe ishte ai që e bënte këtë. Ndërsa nëna ime ka qenë një nënë ashtu si shumë nëna shqiptare, dhe unë për nënat kam një debulesë të veçantë, nëna është nënë, dhe kurdoherë që është fjala nënë, është një fjalë shumë e bekuar. Dhe nëna ime është gjithmonë ka qenë për mua modeli perfekt i dedikimit ndaj fëmijëve dhe familjes. Dhe dy prindër të tillë mua më kanë dhënë gjithmonë modelin, mua vëllait dhe motrës, modelin e njeriut që punon dhe me punë arrin gjëra. Dhe fal këtij modeli dhe fal këmbguljes time për të mësuar mirë në vimësi, në fakt është ajo bio që ju e keni artikuluar. Po, edhe kur e bëm, sidomos kur arritëm dhe të gjenim dhe të ilustronim, se kur thua kështu jetë akademike zakonisht, apo intelektual zakonisht është abuzuar shpesh me këtë term Shqipëri, megjithatë nuk është se më befasoj thjesht cilësia e botimeve, po dhe sasia e librave që keni shkruar, zonja Basha, kam përshtypjen që keni shkruar më shumë se bashkëshorti juaj arçëm. Unë në fakt e kam patur pasion të shkruaja, dhe kjo është arsyeja që pak më parë thash edhe për Edin që veçanërisht publicistikën e Edit e kam dashur shumë. Dhe për shkak të impenjimit të tij të madh politik, unë mendoj që publicistika është një nga gjërat që Edi në fakt e ka lënë mënjan për shkak të impenjimit politik që ka patur. Se më thoshit që e bën më mirë se politikën. Po, nuk e di, ju jeni profesionist në këtë fushë dhe me siguri mund ta bëni këtë analizë. Nuk jam, unë jam në gjendje të shpreh opinionin tim dhe është një gjë që mua më ka pëlqyer. Unë vetë kam shumë dëshirë të lexoj dhe kam shumë dëshirë të studioj dhe kam shumë dëshirë të shkruaj. I vlerësoj shumë njerëzit që shkruajnë dhe për këtë arsye unë që me njerë sapo kam mbaruar fakultetin e ekonomisë dhe me njerë pasi kam marrë veçanërisht titullin master, jam dedikuar në studimin e shumë fenomeneve dhe shumë proceseve që ndodhin në tranzicion, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në vendet të tjera të Europës juglindore. Kam qenë shpeshherë pjesë e rrjeteve ku diskutoheshin zhvillimet e mëdha që ndodhin
në Europën pas komuniste, dhe kam qenë me fatë, sepse jo vetëm është dhe si shkollë, jo vetëm shkruan, por në vimësi ke mundësi që për shkak të kontakteve me ekspert, për shkak të kontakteve me profesor, për shkak të kontakteve me qarqe akademike, ti ke mundësi të mësosh dhe është një shkollë e vijueshme, kështu që unë rolin e nxënëses së mirë nuk kam pushuar dhe nuk pushoja sot së bëri. Zoja Basha, këtu mbaruan pyetjet e lehta për të shkuarën tuaj akademike kryesisht. Natyrisht pyetjet e vështira për të tashmen me bashortin tuaj politikant lart, e sidomos ndikimi juaj në rolin dhe në jetën e tij. Për këtë, në pjesën e tretë, rikthehemi këtu në Top Story pas ndërprerje dhe relativisht gjatë publicitare, kuptohet, është e kuptueshme arsyeja pse, me Linda Bashën dhe me Edi Ramën. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në Top Story, në pjesën e tretë jemi me Linda Bashën, bashorten e ardhshme të Edi Ramës. Se kemi të dy sot në studio. Në këtë do të eveniment sa mediatik aq edhe publik, pasi është hera parë që shikojmë Edi Ramën me bashorten e tij të ardhshme së bashku pas një misteri prej shumë kohësh dhe konceptimit një beqarie të sërzjatur tuaj, zoti Rama. Megjithatë, të paktën publiku keni pasur gjithmonë për krah një grua të fortë, që është nëna juaj. Aneta, në shtypë kemi parë që ajo e ka dhënë bekimin e saj publik. Për këtë martesë, çka do të thotë se ajo e njeh zonjën Basha? Ose më mirë, sa dhe si e nje zonjën Basha nëna juaj? Në fakt, nëna ime nuk është se ka dhënë një bekim publik, ajo Gazet kam lexuar. Ka qenë bombarduar nga kërkesat për të folur, nuk e ka dëshiruar një gjë të tillë për një arsye shumë të thjeshtë që ka të bëjë me faktin që kjo është jeta jonë private dhe ajo megjithatë, në një rast, një gazetare i ka shprehur lumturinë e saj për këtë fakt. Ajo e njeh Lindën dhe e çmon, e padyshim ka thënë atë që ajo mendon është vërtet e lumtur për këtë ngjarje shumë të jashtëzakonshme në jetën time, në jetën e familjes sonë. Zoti Rama, ju edhe në mesazhin që i shpërndat në orët e vona të shtunës së shkuar shumë miqve dhe bashkëpunëtorëve tuaj dhe të njohurve tuaj, i linit kuptoi sa diskrete kishte qenë kjo ngjarje kur thonit edhe Olcit, pra vllait tuaj, i cili edhe ai është një nga mbështetësit e padukshëm themi të aktivitetit tuaj publik, megjithse jeton larg në Shtetet e Bashkuara. Si e priti vllai juaj lajmin, sidomos faktin që ja kishit mbajtur kaq shumë fshet? Olsi nuk çuditet më nga unë, bë një kohë gjatë që ai është një mbështetje e jashtëzakonshme morale dhe shpirtërore për mua, dhe shfat të kesh vëlla Olsin. Nuk është e lehtë të më kesh vëlla mua. Për këtë jemi dakord shumë. Ndërkohë që e vërteta e mesazhit lidhet me faktin se ne dëshironim që ky eveniment ishte një eveniment që të zinte sa më pak vend në hapësirën e medias e të thashethemit urban dhe ajo që ndodhi ishte befasuese sepse në fakt ishte një gjë e mbajtur shumë sekret, jo sepse do të ndodhë në një gjë e madhe, por pikërisht sepse duam që të jetë një gjë e thjeshtë, një moment ku ne dëshirojmë që të trokasim një gotë me miq dhe dashamirës brenda një kuadri festiv mjaft të përmbajtur. Dhe sigurisht që kur unë e mora vesh këtë lajm, kur ne e morëm vesh këtë lajm, përveç befasisë ishte edhe një lloj të ndjeri jo fort mirë në raport me miq të afër, në raport me vetë familjen. Kështu që
me nguc unë shkruaj atë mesazh, i cili u bë thjesht për të ndarë këtë lajm me aq sa mundesha në atë moment miqet e afërm, në mënyrë që të mos e mësonin këtë gjë nga gazeta. Për fat keq, Olsi është në Tiranë, por Olsi nuk ka një celular, dhe kështu që lajmin për të unë e lash në celularin e nënës, e pastaj bëm dhe bisedën, që në fakt duhet ta bënim një ditë më parë, po ai ishte i zënë, e pastaj unë isha i zënë, dhe kështu që duke qenë i sigurt që kjo s'do dilte e lam për të nesër. Kjo është historia. Megjithatë, për vetë faktin që vjen nga një martesë tjetër, për Gregun në teori duhet ishte më e vështirë për djalin tuaj. Si e ka pritur ai këtë lajm? Faktin që babai i tij po martohet. Gregu është sot një shok. Dhe mbi të gjitha është një shok që është edhe një njeri shumë i lirë, një njeri shumë i hapur, një njeri shumë komunikues, një njeri i cili ka pësuar një transformim të jashtëzakonshëm në kapërcimin nga adoleshenca në këtë moshë, dhe mund të them vetëm që e priti me një gëzim të veçantë. Linda, vajza ju e reja, 20 vjeç, studente për arkitekturë në Zvicër, si e priti ajo lajmin e raportit tuaj me Edi Rama dhe eventualisht datët martesës ditën e diel me të? Pikë së pari do doja të thoja që reja është një kuptim, është kuptimi në fakt më i madh i jetës time. Është e vërtetë që ajo studion për arkitekturë, është një fëmijë shumë komunikues dhe kjo është, besoj unë, këtë mendoj që këtë e ka jo vetëm për shkak të asaj që vimësisht babai i rejas dhe unë kemi bërë, por veçanërisht për shkak të vëmendjes dhe një kujdesit posaçëm që gjyshrit e rejas që e kanë rritur kanë treguar për të. Gjyshrit e rejas i kanë dhënë, ai është fëmijë me fat shumë, i kanë dhënë se ne si prindër sigurisht do t'ja jepnim gjithë dashurinë që kishim dhe gjithë kujdesin që kishim, por duke qenë se është rritur me gjyshrit, ajo ka marrë gjithë kujdesin dhe gjithë vëmendjen e tyre, dhe edhe për shkak të faktit se unë dhe babai i rejas na duhet ktheheshim edhe vonë në shtëpi për shkak të angazhimeve që ne kishim. Ndërkohë që reja, në qoftë se unë do veçoja një cilësi të vajzës, cilësia e parë që ajo ka është që është e drejtë për drejtë me gjithë njerëzit, dhe mua më pëlqen shumë kjo. Unë kam qenë e drejtë për drejtë me të, dhe ajo ka qenë e drejtë për drejtë me mua edhe kur ne kemi trajtuar këtë bisedë. Pra, është në realitet që ajo e ka pranuar si zgjedhjen tuaj. Ajo është e gëzuar. Unë mendoj që fëmijët janë të gëzuar për prindrit, për nënën dhe për babain. Do gëzohen kur nëna dhe babai janë të gëzuar. Dhe unë mendoj që reja e ka pritur fare normal këtë lajm. Ajo është, ndaj e thash dhe më parë, është një fëmijë e rritur me një kujdes dhe dashuri të veçantë, me nënën, gjyshin, është me babain, me nënën e vetë, kështu që i ka të gjitha mundësit që t'jetë fëmijë i lumtur dhe i gëzuar. Zoti Rama, që pas bërjes publike të lajmit martesës tuaj, ka zëra që e përshkruajnë Lindën, si potencialisht një këshilltaren tuaj të afërt, për imazhin, për veshjet. Megjithatë do doja ta pyesja Lindën nëse Edi Rama të pëlqen më mirë i veshur kështu apo me modën e tij ekstravagante të pak viteve më parë, Linda. Kjo është një pyetje e vështirë, jo se është e vështirë për t'ju përgjigjur. Unë mendoj që Edi ekstravagant ishte shumë mirë në atë kohë, por Edi kështu siç është shumë mirë sot. T'ju them të drejtën, kur çojnë ndonjëherë, tani së fundmi e kam bërë këtë Edin të veshur ashtu vite më përpara, ndonjëherë më duket sikur politika e ka bërë që se ajo ishte liri, ajo që bënte Edi më përpara, më shumë se sa e ka sot, sikur i ka marrë ato robat, ato ngjyrat
I ka vënë në një kremastar dhe i ka varur në dollap. Mbase do vi një kohë kur t'i nxjerri përsëri nga dollapi. Unë do doja të ndodhte kjo në një të ardhme. Zoti Rama, është folur që pas bërjes publike të lajmit martesës tuaj se Linda mund të jetë një këshilltare e juaj. Kjo e thënë në vlerë absolute, duke marrë vlerën më pozitive nga të gjithë opinionet e shprehura, të cilat kanë qenë dhe ekstreme, do thoja unë një pjesë shtypit. Sa do të influencoj Linda Rama, pra nga e diela e tutje, si bashkëshorte e liderit opozitës në vendimarrjen tuaj politike? Është sigur që Linda është gjysma ime më e mirë. Dhe padyshim që ne bisedojmë për shumë çështje, padyshim që unë i dëgjoj me vëmendje çka Linda më thotë, por po ashtu nuk ka dyshim që Linda është një njeri shumë i dhënë mbas punëve të saj, të cilat i ka me shumë pasion, mbas kërkimeve të saj dhe jetës në universitet. Dhe jam i bindur që duke qenë e distancuar nga arena e betejës përditshme politike, do t'jetë një mbështetje shumë e mirë dhe njëkohësisht do t'jetë edhe një pikë referimi e domosdoshme për të mbetur në ekuilibrimin midis domosdoshmërisë për të marrë vendime të aty paratyshme dhe njëkohësisht për të ruajtur disa vlera dhe disa parime që politika kërcënon vimësisht që ti tjetërsoj dhe ti deformoj. Zonja Basha, mendoni se përmes bashkëshortit tuaj, në teori do t'ishte shumë i lehtë, po nuk e di cila do t'jetë zgjedhja juaj. Do të luani ju një rol të rëndësishëm politik? Absolutisht jo. Jo. Unë nuk do, sigurisht nuk do luaj një rol në politikë. Unë mendoj që do jem një mbështetëse shpirtërore shumë e mire e Edi Ramës. Ju a bëj këtë pyetje, zonja Basha, pasi pam edhe nga opinionet e gazetarëve dhe ata që ishin themi e shikonin në mënyrë pozitive lidhjen tuaj dhe efektet e saj në publik dhe ata që ishin skeptik, kjo ndodh pasi modeli i grave të para, themi, të këtij vendi nuk është se ka qenë shumë inkurajues, do thoja, spaku në këto 20 vitet e fundit. Me përjashtim ndoshta të zonjës Teuta Topit, cilën unë kam pasur dhe rastin ta intervistoj dhe më ka lënë një përshtypje të jashtëzakonshme pikërisht për profilin e saj diskret si zonjë parë e këtij vendi. Të tjerat, ndoshta përjashtojmë dhe zotin Mojsiu këtu pasi në momentin që ai u zgjodh president nuk ka qenë pra bashkëshorta e tij ishte ndarë nga jeta. Të gjithë gratë e tjera të presidentëve, të kryeministrave të këtij vendi kanë pëlqyer të fusin hundët në punët e burrit me pushtet. Jo rrallë, do thoja unë, ndonjëra ka veshte pantallonat e kryeministrit. Dhe skepticizmi jonë si opinion publik është lidhet pikërisht pak me të shkuarën. Juve nuk ju njohim, zonja Basha, me thënë drejtën, dhe ju keni gjithë kohën e durë që të na provoni një gabim. Megjithatë, cili do të ishte, nëse unë, me fjalët e mia, evidentova dy modele, cili nga këto dy modele, në thojza, do ndiqte në jetën publike dhe politike Linda Basha apo më saktë Linda Rama? Më lejo, Sokol, që pikë së parit mos bie dakord me ju për kategorizimin që i bët grave që kanë qëndruar pranë të mëdhenjve të shtetit shqiptar në këto 20 vite. Unë besoj që të jesh sot një grua që merresh me politikë është një sakrificë tejet e madhe. Po ashtu unë besoj që të jesh një grua pranë politikës për shkak të bashkëshortit është një detyrë jo e lehtë dhe një pozicion disi i vështirë. Unë mendoj që ajo që unë do bëj është mbështetja shpirtërore e Edi Ramës. Këtë do t'a jap pas një lloj rezerve. Zonja Basha, jeni antare në një partie dhe nëse jo, do doni të bëheshit një ditë antare e Partisë Socialiste? Jo, nuk jam antare as një partie dhe absolutisht nuk do bëhesh antare e një partie, qoftë dhe Partisë Socialiste. Unë mendoj që në një familje një duhet jetë politikan dhe ne në familje kemi Edin politikan. Edi, po e vazhdoj, zoti Rama, mendoni se bashkëshortja e kryetarit të Partisë Socialiste duhet jetë socialiste, pra duhet jetë antare e Partisë Socialiste?
Partia Socialiste nuk ka vetëm antarë, ka dhe simpatizantë, ka dhe mbështetës. Dhe pastaj besoj që në familjen tonë ka kush e bën propagandën e partisë. Kështu që nuk më hamendje se do shtrohet në njëherë ky problem. Linda, jeni përkrah një personi të anatemuar nga media edhe kundërshtare, po edhe kritikuar nga media e pavarur, edhe për karakterin e tij personal, edhe për jetën e tij private. S'është rasti ndoshta, pasi do ishte shumë cinike t'ju përmendja akuza konkrete, pasi nuk bëjmë pjesë në këtë nivel. Megjithatë, si e njihni ju Edi Ramën, tani që jeni përkrah tij si bashkëshorte e tij e ardhshme, dhe cili është vlerësimi juaj për njeriu Edi Rama, dhe ju jeni pedagoge kur themi vlerësim, vlerësimi është kritik. Dhe kur themi kritik, kritika përfshin anët pozitive dhe anët negative. Edi i pikturuar në të gjitha sulmet që ka patur në politik, në të vërtet nuk ka të ngjarë fare me Edin e vërtet apo me Edin që njohun. Sigurisht është tejet e vështirë sot që unë të parashtroj këtu cilësitë e Edit, ose të mund të argumentoj se pse e them këtë, jo se është e vështirë që unë t'i jap cilësitë e Edit dhe t'a jap gjithë argumentin e nevojshëm, sepse e them këtë ose sepse mendoj kështu. Por sigurisht e kam shumë të vështirë sepse më duket sikur lëvdoj njeriu e dashur timin. Por mendoj që fakti që unë me një bindje të plot sot jam ulur në krah të Edit, është e mjaftueshme për të lexuar vlerësimin tim lidhur me këtë. Por nëse do përpiqesha përsëri ashtu siç përpiqem her pas here të nxjerr cilësitë më të spikatura të Edit, Edi dy cilësi ka të spikatura shumë, është shumë njerëzor dhe është shumë komunikues. Negative? I ka shumë pozitive këto, të jesh njerëzor dhe të jesh komunikues. Janë negative Edi Ramës? Që e pranoni edhe ju? Besoj se sot është dita të them ndonjë të metë, do doja që ta kurseja. E rëndësishme është që ta keni evidentuar dhe ta kuroni në të ardhmen. Jo, unë mendoj që s'ka njerëz perfekt. Kjo është arsyeja që prindërit na thonë edhe sot, tërkohën na thonë që mos e bëj këtë, bëje këtë, megjithëse ne jemi prindër vet. Dhe unë mendoj që njerëz perfekt nuk ka. Ka njerëz të cilët, unë mendoj që njeriu duhet të ketë vullnetin që të shikojë kush janë të meta dhe të ketë mundësi që ti riparojë ato. Linda, ju keni punuar edhe me qeverinë apo me qeveritë e Partisë Demokratike në një post tepër të rëndësishëm, siç janë edhe privatizimet. Me që po flitet, ta aktualizojmë pak me që po flitet shumë muajt e fundit. Kjo deri në vitin 98 mos gaboj. Kjo do të thotë se ju në të shkuarën keni votuar për Partinë Demokratike? Unë, ajo që mund të them është që unë gjithmonë kam votuar. Do me thënë, sa herë jam bërë zgjedhje në Shqipëri, unë kam bërë kujdes që të jem në Shqipëri dhe që të votoj. Sepse unë mendoj që të votosh është një gjë shumë e rëndësishme dhe është një nga drejtat që kemi marrë për të votuar siç duam mbas vitit. Votën e respektoj shumë. Nuk u përgjigjet pyetjes time. Unë kam votuar sa herë në Shqipëri ka patur vota dhe nuk besoj se është momenti për shpjeguar votën time këtu. Mirë, atëherë po i bëj një pyetje po në këtë kuadër me shpresë se të zbuloj diçka. Kur nuk e njihnit personalisht flas Edi Ramën, keni votuar për të? Unë Edi Ramën nuk e kam votuar se e kam njohur, po e kam njohur se e kam votuar. Në rregull. Atëherë por pse e keni votuar Edi Ramën? Për të njëjtën arsye që e kam votuar shumë të tjerë. Cilat janë çështjet për të cilat ju debatoni apo keni kundërshtime me bashkëshortin tuaj të ardhshëm? Do thoja që me Edin ndajmë mendime dhe opinione pothuajse të njëllojta dhe e shohim botën dhe e dëshirojmë botën një lloj. Sigurisht temat që ne diskutojmë shumë, gjithnjë kanë lidhje me ato tema që diskuton çdo familje shqiptare. Shkollimi i fëmijëve, pensionet, përkujdesi shëndetësor, punësimi, me ato merakun që ka gjithkush se çdo ndodhi nesër me fëmijët, dhe si janë prindrit sot dhe si janë njerëzit sot. Sigurisht
e kemi në të përditshmen tonë që të shkëmbejmë edhe libra, edhe të ndajmë mendime lidhur dhe opinione lidhur me libra, sigurisht brenda atyre hapësirave që ne na lejon koha për ta bërë këtë. Zoti Rama ka patur një gëzim të madh mes mbështetësve tuaj në parti dhe në bazë për lajmin. Çka tregon, dhe te duhet ta pranoni, se fakti që ju vonuat rikthimin në gjirin tonë të kryefamiljarëve të rregullt ka qenë një shqetësim. Apo keni pritur njeriu në dur që e zgjatët kaq shumë? Sigurisht që unë e kam ndjerë në numrin e pafundëm të mesazheve të urimeve që ky fakt, kjo ngjarje ka krijuar një energji pozitive, një ndjenjë gëzimi, posaçërisht tek miqt dhe pse jo edhe tek shumë të tjerë dashamirës që janë dhe të panjohur. Jam shumë i kënaqur për këtë. Ndërsa për sa përket kohës kur kjo ndodhi, kjo nuk është një gjë që ka të bëjë me faktin nëse kam pritur ose nëse jam ngutur, se nuk është me të ngutur apo me të pritur, po është me të ngjitur. Dhe në rastin konkret jemi në një komplementaritet, do thuhet, plot. Zonja Basha nuk na e tha këtë, apo zonja Arshme Rama, po ti të kujton apo ndonjë çështje për cilën ti nuk bie dakord me të? A ka një gjë ku ju ndaheni? Marrëdhënia jonë është një marrëdhënie që ka një dashuri të veçantë dhe një mirëkuptim të thellë, por sigurisht ka sfidën e debatit, e të argumentuarit lidhur me shumë çka. Nuk është absolutisht e vërtetë që midis nesh politika është në qendër të bisedës. Do thoya që kjo ndodh në raste shumë të veçanta, por ne bisedojmë për shumë çka tjetër, që sigurisht në mënyrë ose një tjetër ka të bëjë me interesin tim edhe si njeri politik. Thënë kjo, do dëshiroja që të më mirë kuptonin të gjithë që edhe fakti që jemi sot në këtë studio është shprehje e respektit për kuriozitetin dhe interesimin e shumë njerëzve. Por kjo nuk është diçka që ne dëshirojmë të ndodhi shpesh. Kjo do ishte një pyetje interesante, nuk është diçka që do ta shikojmë Linda Ramën në ekranet dhe në studio. Dëshirojmë të ndodhi shpesh dhe unë do dëshiroja që ta theksoja se ka një jetë personale të njeriut, e cila sidoqoftë ajo meriton të ruhet dhe të respektohet, por në rastin tim kjo është jashtëzakonisht e vështirë, si në rastin e çdo njeriu publik, e megjithatë unë dhe Linda do bëjmë gjitha përpjekjet që jetën tonë private, familjen tonë ta mbajmë larg kamerave, larg thashethemit urban, pasi është diçka që dëshirojmë ta ndërtojmë për njëri tjetrin. Megjithatë, siç e ndoqët ndoshta edhe nga në pjesën e parë, nëse ngeli patur mundësi, ka një do skepticizmi lidhur me këtë, pra t'ju besojmë apo jo, pasi s'mund thoni që martesa juaj me zonjën Basha nuk do ndryshojë diçka në profilin tuaj publik dhe politik apo jo? Ose si mendoni që ky profil do të ndryshojë sipas opinionit tuaj? Lidhja jonë ndryshon diçka themelore shpirtërisht dhe për mua kjo është gjithçka. Pjesa tjetër pastaj ka një rëndësi shumë relative. Sigurisht që politika është pasioni im, por jeta është më e gjerë se politika. Dhe në atë pjesën që e bën jetën më të gjerë, është edhe kjo vepër e përbashkët.
Jo, për shembull, po ju marr një shembull ku ju kritikojeni. Qoftë sekretari i Bashkisë së Tiranës, qoftë edhe si një beqar për një kohë të gjatë. Okej, tani nuk do jeni më beqar që dielën do martoheni. A do vini në Tiranë, zoti Rama? Ku do banoj çifti Rama, Linda? Në Tiranë. Ne do banojmë në Tiranë. Në një apartament me qira fare pranë këtu ekspozitës, këtu, kësaj godine ku jemi. Do më thënë, kjo është zgjedhja juaj apo zgjedhja e zotit Rama? Se më duket sikur është zgjedhja e zotit Rama, se ka zgjedhur të qëndroj prap afër nënës tij. Tirana është e vogël. Diku këtu jemi. Kaq është Tirana. Pra nuk është çështje që në rendin tuaj të grave të rëndësishme zonja Aneta është sërish e para, apo jo, zotë Rama? Keni zgjedhur të jetoni sërish shumë pranë saj. Më kujtohet këngën e para ishte nëna e dyta ishte ti, por sigurisht që në këtë rast unë jam shumë i lumtur që jam mes këtyre dy grave kaq të rëndësishme për jetën time dhe njëkohësisht është edhe kënaqësi që gjeografikisht të gjendemi më afër. U tha që do të keni shumë të ftuar, ne në fakt ndoshta spekuluam me shifrën 800 në dasmën tuaj të ditës ditë, po me siguri pritet që të ftuarit të jenë të shumë. Keni gjetur kohën dhe mundësinë ta shikoni këtë listë, zoti Rama, dhe keni përfshirë aty emra, për shembull Ben Blushin, do ta ftonin dasëm? Pyetja më duket i vetmi problem në të rast sepse Ben Blushi është miku im dhe pa asnjë dyshim është një ndër të ftuarit. Zoti Islami? Është një bashkëpunëtor dhe është pjesë e njerëzve që unë me shumë dëshirë do të ftoj dhe s'ka asnjë nevojë për të bërë këtë pyetje. Do pyes për një tjetër person publik, po në një mënyrë tjetër. Në fakt, zoti Berisha ju ka uruar disa herë për dasmën. Besoj është e tepër të pyes nëse do ta ftoni apo jo. Ndoshta për çdo njeri do të ishte e vështirë të ftohte në dasmën e tij një person që e ka sulmuar ai shumë dhe në akuza personale. Por nuk ka lidhje. Dasma ose më saktë ajo fest shumë e thjeshtë që ne do të bëjmë, që ka të jashtëzakonshme vetëm masën e të ftuarve, sepse duam të kemi sa më shumë njerëz pranë, është për miqt dhe dashamirësit. Përgjigjen e lexojmë gjithë. Megjithatë, është shumë vetëm kanë thënë për një mesazh broadcast që është shpërndar në fakt në për shumë celular këto 2-3 ditë. S'do ta citoja të gjithën, po thonë Linda dhe Edvini që do martohen 5, ju ftojmë gjithëve në ora 10. Kanë dashamirësit e keni edhe këtë mesazh? Gjithçka mund ndodhi, jetojmë në Tiranë, së vëllë. Linda, pjesët që jeni në fokus në publik, në raste të tilla janë dhe kostot e dasmës. Pa hyrën specifika për të ardhurat e zotit Rama, kush do të paguaj kostot e kësaj dasme? Po festa është e të dyve, të dy do t'i paguajmë kostot. Nuk i shpëton asnjëri për nesh, të dy do t'i paguajmë. Po ceremonia është, siç ta Edi, është një ceremoni fare thjesht dhe thjesht një mundësi që ne të mund të jemi në kontakt me miqtë tanë dhe me dashamirësit tanë për të trokitur një gotë. Zakonisht atyre që martohen do bëhet pyetja ku do ta kaloni muajin e mjaltit. Po pastaj kur i rikthejmë agjendës politike, më bjen në që pikërisht dielën ka dhe zgjedhjen një komunë. Pra, jeni martuar me personin më të papërshtatshëm mundshëm për të bërë një jetë normale, që në këtë rast do të ishte për shembull shumë e natyrshme që ju të shkoni diku për muajin tuaj të mjaltit. Do ketë një muaj mjalti për çiftin e ri Rama? Jo, nuk do ketë një muaj mjalti, dhe unë mendoj që është më e natyrshmja që për shkak të punës që ka, Edi të jetë në krye të punëve të tij. Ditë për të gëzuar ka plot. Zonja Rama e ruaj të diskrecionit gjatë gjithë, po i drejtojmë zonja Rama, më lejoni megjithse për s'ka rëmëndësi ndoshta s'duhet ta them der të dielën, por ama në sytë publiku tashmë ju jeni zonja Rama. E ruajtë të diskrecion, ishte shumë rezervuar në përgjigjet tuaja. A do të ruani dot këtë profil diskret, Linda? Apo nuk do t'i qëndroni tundimit të shumicës themi homologeve, në thojës, apo kolegeve tuaja, se si gratë para të vendi për të bërë pjesë e arenës publike, e spektaklit politik dhe mediatik, siç presin, në fakt, shumë me stilve dhe shumë nga armiqtë e burrit tuaj?
Kjo javë dhe kjo ditë, edhe kjo që jemi ne sot në një studio, është një rrethan shumë e veçantë në jetën e një njeriu. Ndodh vetëm një herë mbase në jetë, dhe kjo nuk ka ndodhur për shkakun tim. Dhe gjithashtu jo për shkakun tim, nuk është zgjedhja ime që kamerat sot janë drejtuar nga unë. Dhe sigurisht që unë do vazhdoj të ruaj dëshirën që të jem larg ose mos të jem në qendër të vëmendjes publikut. Por Rama, si bashortja e Edi Ramës, do të jem pranë tij sa herë kjo të jetë e nevojshme dhe e domosdoshme, dhe asnjëherë kur kjo nuk është e domosdoshme. Dhe sigurisht do përpiqem maksimalisht të bëj mirë atë të përditshmen, të lehtësoj të përditshmen e Edit, ashtu siç bën çdo grua për njeriu që do. Linda Basha, Linda Rama, faleminderit që ishit sonte me mua këtu në Top Story, së bashku me bashortin tuaj të ardhshëm që ka qelluar të jetë dhe kryetari i opozitës zotin Edi Rama, dhe urime edhe një herë të dyve. Faleminderit. Urime zoti Rama. Top Story rikthehet sërish të njëjtën tjetër në ora 21 deri atëherë nga unë Sokol Balla. Natë mirë. Faleminderit.